Në një botë gjithnjë materialiste, kur individi arrin edhe të shpërfytyrohet për të pasur më shumë, pakush mendon të jap, të dhuroj, edhe kur flitet për kontribut, për pak vullnetarizëm, ndër vendet e fundit e renditim, me agjendën tonë të mbushur me marifete përfituese. Në Shqipëri ka pak vullnetarizëm, për të mos thënë fare, ndaj çdo nisëm e tillë, është më së mirëpritur në çdo fushë qoftë ajo. Emisioni toni erdhi një ftesë nga një organizatë jo fitimprurse, e cila në formë vullnetare zhvilloi një trajnim me menaxherët e hoteleve dhe restoranteve në vend. Jasje përshkruan kryetari i organizatës, zoti Alban Shehri, këtë trajnim. Aita nëpërmjet kontakteve të saj kërkoi fundacionit Ciceran Suis Kontakt ndihmë për një trajnim që ne donim të organizonim dhe që ne organizum për rritjen dhe standardin e cilësisë dhe shërbimit të hoteleve dhe restoranteve në Shqipëri. Siç e dim gjithë, ne shohim gjithë kur lëvizim nëpër vendin tonë që cilësia e shërbimit është për dëshiru. Këtë impakt ne marrim edhe nga grupet që ne shoqërojmë, që të hujet vinë në Shqipëri dhe shikojnë që disa detajet vogla nuk shkojnë, po siç thotë edhe Edi, shuma e detajeve është cilësia. Trajnimi është komplet vullnetar, komplet i free. Ky trajnim u zhvillua nga eksperti zvicerian Edward Schmidt, i cili ka një eksperiencë prej më shumë se 50 vite në këtë fushë. E ci sono paesi che vivono del turismo. Ka shtete që jetojnë nga turizmi. Ajo që ju duhet të bëni është të ndërtoni shkolla turizmi për të rritur cilësinë e shërbimit. Punohet në një standard ndërkombëtar, që do të thotë, nëse vjen një gjerman, një zvicerian apo italian, ai në Shqipëri pret të njëjtin shërbim si në vendin e tij. Nëse doni të punoni me një turist të tillë, duhet t'ju përgjigjesh këtyre standardeve ndërkombëtare. Cilat janë përshtypjet e pjesëmarrësve në lidhje me teknikat e fushës që ata kërkojnë të përmirësohen. Ne kemi mësuar se si të jemi ne trajnerët. Domethënë që ne të mësojmë stafin tonë respektiv, që të rrisim ose të kemi një standard shërbimi cilësor. Besoj se do na ndihmojnë në përditshmërinë si me stafin, si të rrisim standardet në shërbim, po ashtu dhe klientelën se si ta trajtojmë në mënyrë europiane. Çdo trajnim është një eksperiencë, është një rritje e mundësisë për të shprehur profesionalisht dhe pa diskutim që gjithë ne kemi nevojë që të dëgjojmë njerëz që kanë eksperiencë dhe që vinë dhe na japin eksperiencën e tyre që e kanë mbledhur në gjithë botën. Ky trajnim më ndihmoi shumë për fushën në cilën unë punoj dhe jam aktualisht në menaxhimin e hotelerisë. Pas 4 ditësh trajnim në lidhje me përmirësimin e shërbimit në fushën e turizmit, u shpërndan disa certifikata për pjesëmarrësit. Eksperti zviceran, zoti Edi, na tregoi dhe përshtypjet e tij nga ky trajnim me menaxherët shqiptar të hoteleve dhe restoranteve. Sono molto soddisfatto perché sono ragazzi o ragazze giovani aperte. Jam shumë i kënaqur me punën që bëm në këtë trajnim. U mendoj se u dhash disa këshilla të vlefshme për të rritur kualitetin në punën e tyre, që është më se domosdoshme për fushën e turizmit. Duke parë nga kjo pikpamje, jam shumë i kënaqur. Sì, sono soddisfatto, sì. Jemi rikthyer në Mesditë pas këtij inserti, i cili na ka treguar kështu në lidhje me një trajnim disa ditor, ku janë mbledhur së bashku administratorë dhe jo vetëm menaxherë të ambienteve të ndryshme, ku në fokus ka qenë turizmi shqiptar, kur janë përmendur disa prej problematikave që ne si pushues vendas por dhe të huaj i evidentojmë në zonat tona turistike. Natyrisht e gjitha kjo bëhet për të vendosur një theks mbi ato vende ku ka nevojë për përmirësim pa diskutim, si në shërbim, mbi të gjithë stafin që punon dhe jo vetëm. Në këtë formë, vit pas viti, ver pas vere, sezon pas sezoni, do të kemi, besoj se, turist më të kënaqur dhe turist të rikthyer, dhe ky është qëllimi i turizmit në vetvete. Në fakt, është një tregues i rëndësishëm për të parë se sa turizmi funksionon, që pas një vere, ato shifrat që ne shohim të na bëhen publike nga Ministria e Turizmit të jenë gjithmonë në rritje dhe të jenë gjithmonë më shumë të vërteta. Dy prej vullnetarëve që kanë marrë pjesë në këtë trajnim, që do të flasim edhe me ne në studio, janë Dorarta Koka dhe Ornela Memia. Mirë se erdhët në studio. Mirë se erdhët. Kënaqësi t'ju kem këtu për të folur pak mbi turizmin ton, mbi këto projekte që nuk është se janë shumë të shpeshta, apo jo, por që edhe juve si vullnetare, por besoj se edhe atyre që kanë qenë të pranishëm i kanë vlejtur.
Po, jashtë mas të shumë. Atër ky ishte një projekt 2 javor. Eksperti që uftua ishte një ekspert zvicerian me një eksperiencë mbi 50 vjeçare në fushën e hotel management, në sektorin e turizmit kryesisht, por është edhe professional cook. Dhe unë ndjej shumë e nevojshme bërja e këtij projekti, realizimi i këtij projekti, sepse në Shqipëri ka një mangësi shumë të madhe të kualitetit të shërbimit. Për më tepër, nuk ka një standard, le të themi. Nuk ka një standard. Jo, nuk ka. Dhe ky trajnim u realizua në 2 faza. Në fazën e parë u trajnuan menaxherët e hoteleve dhe front desk-ut, dhe në fazën e dytë u bë trajnimi i restoranteve, i menaxherëve të restoranteve dhe stafit të restoranteve. Për më tepër u bë dhe një fazë tjetër, në shtrirje më të gjatë kohore të stafit të AIT-s, të cilët do ta vazhdojnë, pra që ka rëndësinë në vazhdimsinë e projektit, do ta vazhdojnë këtë trajnim dhe me stafet e hoteleve, restoranteve apo bizneset të tjera që nuk patën mundësi që të marrin pjesë. Për shkak të kohës së shkurtër. Kohës së shkurtër, ndërkohë që ka edhe shumë të tjerë, besoj që kanë fluksit të sezonit që është tani edhe nuk patën mundësi që të gjithë, po do mund të ketë vazhdimsi përsëri projekti, sepse trajnerët që tashmë janë certifikuar do mund ta se certifikohen, pra certifikuan të gjithë dhe trajnerët patën një kurs më intensiv, një trajnim më intensiv, ishte 2 javor. I këtyre ishte 2 ditë, javën e parë dhe 2 ditë javën e dytë paradite dhe mbasdite, kurse i trajnerëve ishte më fluks më të madh në shtrirje kohore 2 javore. Më të gjatë, duke qenë se janë ata që kanë nevojë të marrin më shumë informacion që ta përcjellin më pas tek të interesuarit që do të vinë. Ndërkohë si funksionoi administratorëve, menaxherëve, ju dërguan ftesa, ishte një hyrje e lirë apo jo, ku mund të merrej pjesë? Atëherë, që në fazat e para kur projekti filloi të përgatitej, u munduan disa strukturat dhe disa hotele e restorante të cilat ne i ftuam. Fillimisht që janë pjesëtar të AIT-s, të organizatës. Fillimisht ftesa u bë me email dhe më pas konfirmimi erdhi me email ose dhe me telefon. Ose kontaktet. Dhe çfarë u përfituan? Ne dëgjuam edhe disa zëra në fakt që materialin e i solli, por çfarë mendoni ju se u tha që nuk e dinin ata që kanë edhe eksperiencë disa vjeçare në fakt me hotelerinë në Shqipëri dhe besoj se vetë koha të jep një eksperiencë mjaftueshëm. Duke qenë se eksperti ka një eksperiencë më shumë se 50 vjeçare në këtë fushë, edhe informacioni që ai dha ishte goxha diferent me ato çfarë ne jemi mësuar të dëgjojmë. Çfarë ju bëri ju përshtypje? Çfarë dëgjuat ju që s'e kishte dëgjuar më parë në lidhje me mënyrën se si një turizëm duhet funksionojë? Një gjë që nuk funksionon fare në Shqipëri ka të bëjë me quality standards, pra standardet e kualitetit të shërbimit. Në çfarë do lloj hoteli, nëse do kishte dëgjuar trajnimin apo do kishte qenë prezent, do të fillojë dhe të bëje diferencën, nëse një kafe të thjeshtë ishte, do bëje diferencën të kësaj metodologjie teknike të aplikuarit që jashtë shtetit e kanë. Apo nëse do të jesh në standarde europiane, duhet të jetë. Apo duhet edhe tashmë e mbrapa hotelet, restorantet dhe të gjitha bizneset e tjera të aplikojnë. Që do të thotë në terma më të thjeshtë, për çdo procedurë, për çdo mënyrë menaxhimi të stafit apo për çdo gjë që stafi realizon, përveç fakti që duhen bërë trajnime dhe duhet qenë i hapur ndaj të resë dhe ndaj ndryshimeve, sepse turizmi është diçka që zhvillohet. Ambienti i turizmit është diçka që evolvon nga sezoni në sezon. Dhe stafi duhet të trajnohet, gjë që duhen hequr mentalitetet e vjetra, këto që e përmendte dhe theksonte shpesh. Këtë kemi dashur të theksojmë neve dhe theksonte dhe eksperti dhe kushdo që vjen e thekson këtë gjë. Mentalitetet e vjetra duhet lënë pas. Duhet kuptuar që stafi duhet trajnuar dhe ritrajnuar sa herë që është nevoja, sepse ne kemi një mungesë në tregun e punës të një stafi të kualifikuar. Dhe ky problem nisën që nga edukimi, mungesa e shkollave që janë të edukuara dhe nëse nuk bëhet ajo, atëherë le të bëhet nëpërmjet trajnimeve. Kështu që kjo ishte një dritare hapse, më tepër një sipar hapës i këtyre bashkëpunimeve dhe këtyre trajnimeve të mëtejshme. Dhe më specifikisht do të thotë një gjë që këtu nuk zbatohet dhe siç e përmenda, është për një procedurë të thjeshtë punë. Ule në një kafe, në një restorant, ka një standard në cilët një kamarier e zënë do të presi, një recepcionist do të presi, një menaxhues hoteli duhet ta bëjë një procedurë, një gjë, duhet trajnoj stafin e vet. Këto standarde nuk ekzistojnë fare. As me letër, ose mund të ekzistojnë me letër dhe nuk aplikohen, por ose nuk ekzistojnë fare.
Gjë që duhen të jenë më precizet. Më të mirë përcaktuara. Ndoshta sepse ne kemi goxha të theksuar dhe pjesën e turizmit familjar. Pra ne e dim që brenda një ambienti të caktuar kemi pronarin që në recepcion është gruaja, kemi djalin që shërben në kamarier dhe vajzën në banak. Pra kjo formë e të bërit biznes tek ne është më e zakonta apo jo. Pra ku punësohen kështu dhe pjesa tjetër e familjes, fisit, komshimve, punësohen persona të zonës me kohë të pjesshme gjatë 3 muajve të verës. Kjo pjesa e krijimit të standardeve, duke qenë që një biznes nisë në atë formë, do thotë që secili nga këto pjesëtar nuk e ka ato zhvillimin që i duhet, nuk e ka ato pjesë të trajnimit, edukimit, që të biznesin ta zhvillojnë në formën standarde, me një formë që t'i kënaqë edhe turistët. Prandaj dhe kjo është një piknisje që të çohet më tej. Le të fillohet dhe të jetë edhe një zim për të gjitha instanca, bizneset, organizatat dhe çdo gjë, një thirrje e hapur, le t'ja bëjmë, që ta kemi parasysh të gjë, që është shumë e rëndësishme të zhvillohet fuqia punëtore, të mos jetë më diçka improvizuese, sepse në diktaturë s'jemi më. Në luftë nuk jemi, potencialit e kemi të gjitha mundësitë ky vendi ka për të zhvilluar, jemi të bekuar me një natyrë të mrekullueshme, të cilën është gjuna dhe duhet ta mbrojmë. Edhe nga ana e fuqisë punëtore e kemi, sepse kemi goxha të rinj, jemi një ndër shtetet që ka forcë të re punëtore më shumë në Europë dhe në Ballkan. Kështu që është mëkat që neve të mos e zhvillojmë trajnimin dhe edukimin e duhur në mënyrë që Shqipëria si potencial dhe vend në zhvillim të bëhet një vend turistik i zhvilluar, por më tepër që turizmi, të gjithë e dim, është një potencial në ekonomi shumë i madh. Mund të ketë një rritje në vendet e punës, të uli varfërinë, të rriti investimin e huaj dhe bashkëpunimin me ndërkombëtarët. Kështu që përderisa ekziston, përse të mos investojmë në atë drejtim, të mos e shfrytëzojmë dhe ta zhvillojmë. Kush u përmendën, nëse janë përmendur, si pika më të forta të turizmit shqiptar, qoftë nga eksperti huaj që ishte i pranishëm këtu? Dhe ndoshta pikat që kanë nevojë për një përmirësim të menjëhershëm. Atëherë, pikat që kanë nevojë për përmirësim të menjëhershëm, e nisëm nga lajmi i keq, okay. Mirë, pastaj vazhdojmë. Janë pjesa e shërbimit. Ne lëvizëm edhe me ekspertin disa herë nëpër disa restorante dhe lokale, edhe pasi trajnimit e pam se si ku mungon edhe cilat janë pikat që duhen përmirësuar. Dhe pjesa e shërbimit është një gjë që mungon shumë dhe është në një nivel shumë të ulët në Shqipëri, fatkeqësisht. Prandaj kjo është një nga pjesët që duhet mëshuar më shumë, që duhet të përfaqësohet për të rritur në nivelet e turizmit. Sepse ne mund të kemi disa turistë sot që vinë, dhe nëse atyre turistëve nuk ju shërbehet në mënyrën që duhet, atëherë këta turistë nuk të vinë më. Dhe nuk të sjellin të tjerë. Sepse një turist i kënaqur të sjell disa persona të tjerë vitin tjetër. Dhe kjo është domethënë pika më që duhet përmirësuar. Kurse për sa përket pikave të forta që dhe eksperti përmendën, janë pjesa përgjithsisht e paprekur, që do të thotë bukurinë natyrore dhe pa eksploruar. Duke qenë se edhe eksperti është nga Zvicra dhe Zvicra është një vend që ka bukurinë natyrore dhe që nuk është i prekur siç ndodh në Shqipëri. Kjo ishte pjesa domethënë që do shtoja mikpritjen, sigurisht që është, domethënë, po nuk duhet kulinaria, besoj se vazhdon të jetë me kualitetin e shërbimit. Nuk është e njëjta gjë, pa diskutim. Doja ta theksoja këtë pjesë. Janë dy gjëra që diferencojnë goxha nga njëra tjetra, që po e kemi mikpritjen edhe të gjitha, por njerëzit do mbajnë mend mënyrën se si janë ndjerë, dhe nëse ti nuk ja ke dhënë një shërbim të mirë, ata nuk do ndjehen mirë dhe nuk do vinë më. Kështu që është shumë e rëndësishme. Përveç bukurive natyrore dhe të gjithave, po i kemi, le ti shfrytëzojmë në anën pozitive, le të themi, jo t'i shkatroj, por ama dhe të përmirësohemi në këtë drejtimin tjetër. U fokusuat tek pjesa e Bregdetit, me qenë se jemi në ver, apo jo vetëm? Vendet që u vizituan, apo personat që morën pjesë në këtë trajnim ishin jo vetëm? Jo, ishin nga gjithë Shqipëria. Okej. Edhe eksperti ka lëvizur edhe në zonat të tjera, e dërguam që të shohë pak a shumë gjendjen e turizmit në zonat të ndryshme, një lëvizje ishte në Kruj, në Fisht, rreth Rrotull në zonat e Tiranës, që të shohë jo vetëm pjesën e restoranteve në jug, le të themi, por në mënyrë të përgjithshme. Dhe në jug sigurisht bëri edhe on-job training si në jug apo në restorante në Tiranë ku krijuam mundësia, por me aq kohë sa kishim një shikim të përgjithshëm, si të anës eksplorimit hiking, si të anës plazheve, si të anës kulturore, për shembull kur e dërguam tek palate, të shifte çdo gjë, detajet, gjërat. Me vërtet ishte një trajnim i shkurtër, por le të themi ishte hapi i parë një
bashkëpunimi që le shpresojmë të jetë sa më i frytshëm edhe të ketë vazhdimsi më të madhe, të jetë pastaj me një pjesëmarrje më të madhe të hoteleve dhe restoranteve dhe bizneseve të tjera, dhe pse jo vetëm në këtë drejtim, edhe në drejtime të tjera. Kemi në lidhje me agjenci turistike, apo sepse shoqata jonë ka një nuk merret vetëm me restorante dhe hotele, antarët janë edhe nga agjenci turistike, nga pakinë me qerat. Po, është një lloj zinxhiri në fakt që duhet funksionojë i gjithë. Turizmi duhet funksionojë gjithë, nuk mund të funksionojë vetëm një pjesë, por diku duhet nisur. Okej, po mirë, në këtë periudhë që ne jetojmë, në këto vite që ne jetojmë, në fakt duhet thënë që ka një informacion shumë të gjerë në mënyrën se si turizmi funksionon në botë, sepse nuk besoj se ka njëri që të paktën një herë nuk ka udhëtuar apo nuk ka dëgjuar se si ju është shërbyer në një vend tjetër dhe pse kanë ardhur të kënaqur nga bota. Interneti bën të vetën, mundësi për të marrë një ide për një biznes apo mënyrën se si duhet të shërbehet apo jo vetëm, është të gjithë i dim, apo jo? Pse nuk janë vënë në praktik deri më tani dhe pse duhet të shërbejnë të tilla trajnime, ndërkohë që informacionin besoj është? Mendoj që ka disa pika në këtë çështje. Një nga pikat mund të jetë që pjesa e personave që punojnë në këto zona mund të jenë persona që nuk është se e ndjejnë apo që nuk janë shumë të përfshirë në turizëm. Mund të jetë për shembull një biznes si ishte që është krijuar për arsye të ndryshme, mund të i improvizuar, pa nuk është ajo ndjenja që ti për shembull ne Eduarda punon tek zyra jon që është me turizmin, edhe po ta shikosh për shembull Eduardën kur i shpjegon, ka shumë pasion në mënyrën se si e thon. Turizmi do pak pasion, do pasion dhe do dëshirë që ta tregosh Shqipërinë ashtu siç është, të tregosh më të mirë nga kjo mund të jetë një pikë. Ja, e kuptoj. Ka për ta mbyllur këtë fjalinë. Informacioni. Si më fal? Ka mungesë informacioni. Ka mungesë informacione. Kjo është e rëndësishme. Prandaj edhe bëjmë këto trajnime. Më shumë se sa çka flitet aty që me vërtet është me vlerë, jeni edhe dritare hapse, që njerëzit ta kuptojnë se çfarë mungon. Nëse ti qëndron si i mbyllur në guac, ti nuk do ta dish asnjëherë se çfarë mungon dhe çfarë duhet përmirësuar. Dhe këto dritare të lejojnë të dish se në çfarë drejtimi duhet përmirësohesh, mbledhje, çdo gjë, trajnimet. E kuptoj. Shkëmbimet e eksperiencave gjithmonë vlen, pak apo shumë. Ju vetë ku do pushoni për ta mbyllur? Unë e kombinoj, po pushimet i kombinoj, varet. Pjesa e malit sigurisht. Në punë edhe fundjavave që mund të... Do më thënë janë pushimet të shkurtra, pa plane të bëjnë televizë. Zakonisht fundjava. Zakonisht fundjava. Okej, ju falenderoj që ishit në studio. Faleminderit juve për ftesën. Kisha këtu dhe verë të bukur edhe pse pushime me fundjava. Shijojnë edhe ashtu. Faleminderit. Publicitet, kthehemi prap.